Sigurisht që ja kam thënë edhe kur ka edhe kur s'ka, ti si e di. Me dikë tjetër. Po, se e ke bërë, e ke bërë, e kam diskutu me Inën kur kam qenë jashtë. Po pra, shumë mirë, Bravo, se ke dhe- diskutuar me mua Se si do gjë? diskutoj me ty. Po, Po erdhe këtu dhe the hajde Unë ta rifilloj. diskutoj me ty, se ke qenë dhe... Dhe vetëm e ke dëgjuar apo dhe i ke folur ndonjëherë, kështu ishte kam Kupton fjalën? E kupton që ke qenë beqare, s'ke qenë me mua, më marrë. Si duhet të të kërkoj llogari që ke botë jashtë, po? Po kur ti mendoj që unë kam një marrëdhënie të hapur, pse tenton të Jo, nuk nisësh diçka me mua? Ore, në qoftë se ti dhe... Unë nuk jam djeme përdorur. Ore, ti... Se ke qenë ti i Ore, parë po që nuk ke mund të të erdhur pyes unë, nuk mund të të pyes unë çka ke bërë ti jashtë, po se s'ka mund të drejtë, më vlla. Okej, si ti the që kam lënë një marrëdhënie të hapur. Kur ti më më falni sekondë Selin, kur ti mendon që unë kam një marrëdhënie të hapur, pse erdhe këtu të rifilloje diçka? Se kjo s'më bën sens mua. Dhe ai të thotë, për të parë ti deri ku do shkoje. Dhe po e shikon. Po vje po qaje për mua. Po qaja unë për ty, E, sepse bravo. ti niset më rikrijohen ndjenja përsëri. Unë i kam të gjitha fajet. Shiko, unë i kam në përgjithësi, në përgjithësi nuk merrem më me këtë temë. O Selin, jam lodhur, jo, jo, s'dua, më fal, kush je ti, më e komentuese ti ulu, ti e zero. Mos të ulu ti. Dhe po ta them dhe një herë.